Bashkia Vaudejes ka kryer rikonstruksionin e 2.5 kilometrave rrug në lagjet Mlloj dhe Drita. Investimi është mirëpritur nga banorët të cilët shprehen se gjatë ditëve më shi qarkullimi në këtë zonë ishte tetë i vështirë. U jam mirë njohës kryetarit bashkisë dhe personelit për këtë punë të mirë që kanë bënë. Në sa herë që ka rrë shi, na ka hyrë ujë mend nëpër shtëpi, edhe e falenderojmë edhe e urejmë që të vazhdojnë punën kështu sa ai mandat tjetër e ka të sigurt. Vjet na ka hyrë ujë deri në 50 cm. Më të shpije që se më kënë familjet me në që janë shtetit, ka pa dalu të nga drejtarët. Këtë zonë dhe me thonë, këtë problematike që ja kënë. Do, fështirës këra pas më malë me kaluë, asë me kam, jo ma pri ujtë e baldëve. Po, s'ka pas dikush, ka pas me ba dikta, ajë tjeti ka ba disa tjetër, ajë tjeti ka përshmurin, ajë tjeti ka përshtokët, s'ka hipoteka, kjo asë do më kërëcija jonë. Shumë nevojshme, i lumët ati që e ka ba këtë punë. Bash i lumë dora, i lumë menja, nuk jam të thonë vetëm unë, po flasë edhe ne me në komunitetit. Rrugët kanë qenë një problem shumë madhor për qytetarët dhe banorët e kësaj lagje, por nuk po ndalim shumë te kjo pjesë, me që më në fund sot kjo problem ka marrë zgjidhje, vetëm dua të jap një falenderim të veçantë zotit kryetar, zotit Kristian dhe gjithë ekipit e tij të punës. Investimi në fjalë është kryer në bashkëpunim me Ministrinë e Financave, thot kryu i bashkisë Kristian Shkreli. Ky investim bëhet në bashkëpunim me Ministrinë e Financës, e cila na mbështeti në këtë projekt për 600 milion lekësh. Shpresojmë që ky investim të ja u ketë përmirësuar sa do pak jetën këtyre banorëve, të cilët kur u bën hidrocentralet u shpërngulën nga tokat e shtëpitë të tyre dhe u vendosen në këto lagje. Shpresojmë që të vazhdojmë me këto punë të mira në komunitetin e bashkisë Vaudejes. Ndërhyrja parashikon 10 kanalizime, asfaltim dhe ndriçim. Projektin e fjalë pritet të përfundojë në fund të muajit maj.